Rikthehemi tani në studio, ju tham pak më parë, një personazh si Ardit Nreca, papritur i lind dëshira sigurisht i pasionuar pas rrjeteve sociale dhe pas TikTokut, lind dëshira për të bërë një video me këngën In the Morning të Jennifer Lopez, si është kjo videoja që shohim këtu, dhe sikurse mund të bëj çdo kush prej nesh, i bën dhe tag këngëtares sfamshme J-Lo. Ne për shumë një ditë në postimin ton në Instagram, në Wake Up, i kemi bërë tag edhe kryeministrit kanadez, po nuk është se patëm përgjigje për i ti. Se ndoshta kryeministri në Kanada ka punë o marsërin Instagram, ndryshe nga disa tjerë. Si Jennifer Lopez. Por, asaj, përveç se e ka pëlqyer video, i ka pëlqyer Jennifer Lopez, i ka bërë një share, një shpërndarje, sepse i pëlqeu dhe koreografia që kërcimtari Ardit Nreca ka bërë, dhe i fut dhe një të ndjekur në fund për ta bërë komplet edhe komente, share, tagge, nuk di sa shumë, por që ta kuptojmë tamam çfarë ndodh me Arditin dhe prietimet e tij. Se ne nuk i dim çfarë do thotë të ndjek Jennifer Lopez edhe të komentoj Jennifer Lopez edhe pëlqej video që ti bën, edhe të bëj një video si ajo që ke bërë ti. Ne flasim për J-Lo që u bën ca, mund të vinë miliona video, u bën ca vite dhe dekada, të cilën e ndjeki me këshërin maksimale. Po, sepse ajo është 120 vjeçare. Që ka frymzuar thuajse treqekun e artistëve në Shqipëri. Po. Edhe vazhdon ta bëjnë në gjithë botën. Ardit Nreca, mirëmëngjes. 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 Si je? Mirë, faleminderit. Juve si jeni? Mirë. Neve shumë mirë, edhe shumë të lumtur që të kemi ty në Skype tani, edhe do mundemi bashkë që të ndajmë me të gjithë emocionet e tua të famës. Besoj që këto ditët e fundit je ndjerë realisht i famshëm, apo jo? Paka shumë. Si ishte për ty që zgjohesh një mëngjes edhe sheh që J-Lo të ka ripost videon, të cilën e ka bërë sipas kërcimit që ti kishe ideuar në një farë mënyrë, koreografisë që ti kishe bërë? Kur e kam marrë telefonin, do më thonë kam pas një njoftime famës, edhe thash, a dinë çka të ndodhë, edhe ku peshos që shoqënia më kishin lajmëru se ej, J-Lo ka bërë ripost vallëzimin tënd, ka përzgjedhë vallëzimin tënd, edhe për një moment kam qenë i shokuar, nuk desha edhe në kam u fokusu, edhe atëherë u gëzova normal shumë. Mm-hmm. Po, ajo ishte momenti i parë kur le të themi të kontaktoj në këtë mënyrë, apo ti kishe qenë prezent në Instagramin e saj me pëlqime dhe like dhe komente edhe ku dijon ripostimet shumëta, dhe ajo disi ndoshta që më përpara mund të kishte vënë re si një prej fansave të saj? Po, është e vërtet, nuk është hera parë, pasi që jam edhe fan si flakt. Kam fanpage, do më thënë, për Jennifer Lopez, edhe në njën prej fanpage-ave që e kam, është titulohet Ardit, Big J Lover, edhe do më thënë, i kam bërë për shumë një urim këtë vit, që e kam marrë qmimin për People's Icon Award, edhe kur ja kam uru, do më thënë, ka komentu edhe mu ka falenderu, po në këtë rast është diçka pak më ndryshe, për shkak më personale. Po, sepse edhe unë jam për shembull balltar, merre me vallëzim. Edhe kur e ke parasysh për shembull atë ndjenjën që idoli yt ashtu e pa koreografinë tënde, ashtu e bë vallëzimin tënd, është ndjenjë krejt tjetër, diçka fuq më profesionale. Pa diskutim. Do na thuash pak nëse ke arritur të mbash numërimin, sa ndjekës të janë shtuar vetëm nga momenti kur u bë shpërndarje videos tënde nga J-Lo? Po, unë ca pa ta hap Instagram njëri, do më thonë një javë që e kam hapur të ri, edhe sepse vendosa me fillu që shka fresh, edhe do më thonë me 100 followers, duke përgjë edhe Jennifer Lopez follow, tani kam prafërsisht 1600 followers. Ok, në regull. Jo, ideja është vetëm për kuriozitet këshu, në nivel personal, se ndjekësit nuk janë çdo gjë. Edhe më pëlqen që ta theksojmë. Por në rasin tënd, duke qenë se ti je kërcimtar, balerin, edhe këtë pasionin e madh që ke për kërcimin të ndihmon edhe më tej, se nuk është çështja okay na bëri J-Lo, se edhe ajo njerëj është, në tualet çdo mëngjes shkon si puna jon. Po mund të shërbej për më vonë dhe nuk e di çfarë dëshirash edhe ëndrash ke ti në mendjen tënde. Po qëllimi im është më marr sa më profesionalisht, domethënë me vallëzim, edhe pse unë përgjithësi merrem me art, merrem me editime fotografish, merrem edhe me këndim, sepse kam kënduar, jam pjesë e korit kishtar që nga moshat 8 vjeqe,
Kështu që për fillim kam dëshirë më marrë profesionalisht me vallëzim. Ndërsa më vonë, pas disa vite, ndoshta edhe pse jo edhe me këndim edhe me artë të tjera. Dhe ndërkohë në plotësimin e ëndrave të tua, njëra u bë realitet dhe ti këtë gjë e ke shprehur dhe e ke shkruar edhe në Instagramin tënd, ku ke vendosur aty një letër falënderuese ndaj J-Lo's që të realizoj një nga ëndrat më të mëdha që kisha. Sigurisht, do të thënë me qenë faqen e Jennifer Lopez, do të thënë të gjitha faqet, në gjithë rrjetet sociale, edhe me arrit gjitha follow-up të saj, like-at të saj, në gjitha rrjetet sociale, sigurisht që është një ëndër shumë e madhe për një fan të plakt, edhe mi arrit këto brenda një dite, është diçka shumë e papritur. Ti që e ndjek atë, ke vënë re, ajo është përgjithsisht e kujdesshme ndaj fansave të saj, edhe i bën shpesh këto ripostet apo përzgjedh dikë për ta patur në Instagramin e saj, për ta ndjekur, se kjo çështja e të ndjekurit nga një VIP siç është J-Lo nuk është dashje lehtë apo jo, se një like edhe koment mund edhe të ta bëj. Them drejtën, unë nuk e shoh, domethënë njerëzit që e njohin tamam kush është Jennifer Lopez, sepse ne jemi fanca, e ndjekim domethënë me vite. Edhe, dhe më thënë, a njojmë 100% si një person tjetër. Është një njëri që është shumë i lidhur me fansat. Edhe në qofë se betëm dikush ka ditlindjen, ajo ka me gjithë një moment edhe ka mu ndalë, dhe më thënë, postimin e tyre edhe mi a uru ditlindjen. Unë e përshamu këtë Instagramin që kam hapa në page për të kam arrit me pas shënime në direkt. Dhe më thënë, i kam kërku me ma follow edhe është përgjith si një njëri shumë i thjesht normal. Më ka thënë, po sigurisht që do të bëj follow, edhe ma ka bërë. Do më thënë, kjo është follow i dy që e kam përse, kam edhe follow në do më thënë më përpara në fanpage. Po kjo do më thënë është diçka që tjetër do më thënë pak më personale, se është akonti im personal, ndërsa ende është si në fanpage. Pa diskutim. Po këtë sfidën që ti e nisë, më fal që ndërprek, këtë sfidën, ajo jo. E kërceu si që ti do doje, do më thënë e bërin në i qikë mirë, apo si është e gjë? Sigurisht është Jennifer Lopez, është do më thënë njërë prej valtarëve më të mirë në botë, artistëve më të mirë në botë. Edhe vetëm fakti që e ka pa vallëzimin tim është fenomenal. Pa diskutim. Në planet e tua si e ke menduar? Do bësh të tjera koreografi që të përmirësosh, sfidosh veten, po pse jo edhe vetë J-Lon, që është e vështirë ta sfidosh në kërcim, por gjithsesi. Po tash jam të përgatit shumë koreografi që kam i postu shumë shpejt për e ditë. Në Instagram edhe në TikTok, edhe një sa kam përgatit ditën e djeshme. Edhe pse jo, qëllime për shembull kam mandra të shumta, për shembull më shku në World of Dance, edhe më garu aty, që është Jennifer Lopez Yuri. Pa. Që është ta kishtë qenë mirë unë e mu gjiku tash për Jennifer Lopez, edhe pse më një pak. Shumë në regull. Ardit, ne të falenderojmë që ishe këtë mëngjes me ne. Edhe të urojmë një ditë të mbar, edhe të bëfshin follow mbas J-Lo pas të këmbën e mbar, edhe të atërheqë zvarr. Këpret tani, se e ke ngritur sekën shumë lart. Këpret të ndjek tani. Fansi i kujt je? I dyti në radh. Tani po ne jam të përgatitur një vazhdim për këngëtaren suedeze Zara Larsson. Ha, e këngëshme ajo shumë. E tash ta provoj edhe me ta. Domethënë, mbas J-Lo's, Zara Larsson është e dyta po, që je fans i flakt, le të themi. Po, e kam përgatitur koreografinë, besoj se sot do të bëj xhirimet edhe video postohet ose në këtë javë ose në fillim të javës. Edhe do këtë përgatit gishtin për të ndjekur. Dhe kur ta bësh tag Zarën, mos harro të shkruash në klap a Zara ndiq shëmbullin e J-Lo's, tag J-Lo. Besoj se të bëj ato. Gjithë të mirë atë ardit. Gjithë të mirë atë ardit, shumë suksese. Miru pafshim. Miru pafshim.